Një 35 vjeqar Shqiptar është ndaluar në Italinë në nakuzën e trafiku të lëndve narkotike. Karabinierët kam bërë të ditur se ndajti ishte dhe një informacion për mes sistemi Q-Pol, ku boje e ditur se droga transportoje me një autove turti Ford Focus me njërë gri. Madje denoncua si kishte për të ditur se aktiviteti i palishëm zhvillojë në zonën e Montebellos në Livorno, duke pare dhe situatën skuadra e lovishme ka vë në vërshgjim për disa ditë disa të dyshuar, të cilët përdur një automjetë në gjasho me atë të denoncuar. Në përfundim të verifikimit është dushtruar kontrol në garazin e 35 vjeqarit me inicialet e emrit L.O., Gjetë verifikimeve janë evidentuar disa pakot të mbështila me plastik, si dhe disa thasë të izoluar në përfundim të etimit është bërë ditur sekuestrimi ku 830 kg lëndve narkotike, nga të cilat 564 marihuane ndarë në 23 pako dhe 266 kg hashash, po ashtu është sekuestruar edhe një pistolet të e modelit 92 dhe karikatori mbushur me plumba. Në një tjetër operacion është ndaluar një shtetat shqiptari moshës 22 vjeqare, Iriu ka tentuar të largohet me shpejtësi sa po i është kërkuar që të ndalojnë në një posto të policis në hyrjet e autostradës në Santo Nofrio. Ky veprim ka ngjallur dyshimet e policis. Mediat italiane shkruajnë se pas një ndjekje e si në filma është ndaluar 22 vjeqari me kombësi shqiptare. Si pasoj e shpejtësi së lartë, Opeli këtë dalja është rrugës duke e bërë të pamundur që Iriu ri të shpëton të forcave të rendit. Pas në të mjetit, karabinierët kanë ushtruar edhe kontrol ku kanë konstatuar disa thas të mbushur me marjuan, me një peshë rreth 100 kg. Mediat bëjnë të ditur se me shumë mundësi bëhet fjalë për një korrier, por hetimet janë duke vazhduar për të kuptuar se cili ishte destinacioni i lëndës narkotike dhe me cilët do të takojë i ri ushqiptari i cili më njëherë u dërgua në komisariat.